E kuptoj. Megjithatë, ka një lloj bashkëpunimi zoti Rustemi sepse gjithë vëmendja atje ka shkuar, sidomos pas asaj darkës Kurti Krasniqi. Ka patur ndoshta një lloj edhe diskutimi me zotin Kurti në këtë rast, sekretari i partisë edhe grupit të tij parlamentar, grupi parlamentar të vetëvendosjes, se çfarë u diskutua apo edhe çfarë është dakordsuar me PDK-n e zotit Krasniqi në atë darkë, edhe pse lëvizja vetëvendosje ka qenë përfaqësuar jo vetëm nga zoti Kurti, por edhe nga zonja Kusari Lila. Takimi dhe natyrisht edhe deklarimet pas takimit kanë qenë të qarta, transparenca është e plot dhe kam përshtypjen që sa më madhe që është transparenca, aq më e madhe bëhet le të themi ose i më i madh bëhet kurioziteti. Kryetari i lëvizjes dhe kryeministri Kurti ka ftuar të gjitha partitë politike parlamentare për t'i takuar natyrisht për të diskutuar për planin legislativ, për miratimin e këtyre marrëveshjeve ndërkombëtare që po ndodhin, për miratimin e disa prej ligjeve që cilat janë të rëndësishme, por edhe për të diskutuar për aktualitetin politik për vendin. Gjithsesi, është ngritur edhe çështja e zgjedhjeve të parakoshme si një kërkesë vazhdueshme në rastin konkret e Partisë Demokratike të Kosovës. Dhe ne kemi thënë hapur, edhe në takimet e pas takimit, që meqenëse jemi në vitin e fundit të mandatit tonë qeverisës dhe kanë ngelur edhe më pak, le të themi, kanë ngelur disa muaj deri në përfundim të mandatit të rregullt, ne jemi dakord për të hapur diskutimin për datën e zgjedhjeve eventuale të parakoshme që mundson shmangjen e dimrit si periudha kur do duhet të moshin zgjedhjet e rregullta parlamentare në Kosovë. Keni parasysh zgjedhjet në Kosovë shpallën më së heri 6 muaj para datës së zgjedhjeve dhe më së vonë 4 muaj para datës së zgjedhjeve, dhe kësaj nga shtatori i këtij viti ne jemi thjesht në periudhë zgjedhore. Me qenë se është kështu, nuk i kemi fare problem si subjekt politik për të shkurtuar, le të themi, për disa muaj vitin e fundit të mandatit, gjithsesi me një datë që të akordohemi si spektër politik dhe që shmang dimrin dhe krijon një momentum të përshtatshëm për pjesëmarrjen sa më të zgjon në zgjedhje.